elementare, diçka që duhet me pas këtu. Janë barna esenciale. Ky familjar i një pacienti u detyrua t'i blej pasi në repartin e ginekologjisë ato mungojnë. Por i njëjti nuk guxoi të flasë para kamerës me arsyetimin se ka frikë nga mjekët. Edhe në klinikën e nefrologjisë ankohen për mungesë barnash. Një familjar i një pacienti rrëfen përvojën në një natë më parë. Në ora 3 natës, gjonat elementare shpritë. Nuk ishtë këtë, 30 cent, gëndu, dejnë qarëshi, më dollë në blikë. Kështu, Plan Kosova me rastin e 18 prilit, ditën e të drejtave të pacientve, u detyrua të flasë kryesisht me familjarët të hospitalizuarve. Kjo pasi nga drejtoria e përgjithshme e shërbimit spitalor Klinik Universitar të Kosovës, televizionit ju lejua gjërimi vetëm në repartin në kardiologjisë invazive, ku ankesa për kushte nuk ka. Së këmë bëhë, në jëmë konë edhe në përëndem, jëmë konë gjithë konë vetëm, këtu është një shërbim i knaqë shumë. Situata si në këtë repart nuk është edhe në të tjerat. Bile në një tryez ku diskutua për sigurinë e pacientit dhe infekcionet e lidhura me kujdesin shëndetësor, u tha se fajtor për shumë këto probleme është mungesa e kushteve elementare në spitale. Nuk ka dorëza, u raportoj që nuk ka shampon, u raportoj që nuk ka letra. Derisa si pas organizatorëve të kësaj tryeze, problemë është dhe mungesa e personelit teknik. Ajo që më pengon mua është kur shkojnë që këtu ma shumë shë sigurim se sa pastrus. Por këtë vit u tha se institucionet përgjegjëse ka një plan veprimi për parandalimin e infekcioneve. Ndërkohë në Ministrinë e Shëndetësisë i than televizionit se në këtë vit në zyrën e ankesave të dedikuar për pacient, kanë pranuar 25 sosh e ku kryesojnë ato për mungesën e stafit mjekësor, ndërsa nuk përjashtohen edhe sjelljet shqetësuese e jo profesionale të mjekëve ndaj pacientve.